dezertua në Londër, këta janë katër ushtarakët që rrezikojnë burgun. Ministria e Mbrojtjes reagoi pas lajmit të publikuar në albeu.com pas ditën e sotme se katër efektiv ushtarak që kanë qenë duke u trajnuar në Londër nuk ishin kthyer në bazë. Mësohet se ata rrezikojnë deri në 5 vite burg bazuar te kodi penal ushtarak. Në nenin 33 të kodit theksohet se shmangja nga shërbimi ushtarak ose dezertimi dënohet me 5 vite burg. Ndërkohë, Lapsi.al shkruan se ushtarët komando janë nisur drejt Anglisë në datën 4 tetor të vitit 2017, të shoqëruar nga Toger Roland Poci. Të njëjtat burime thanë se në datën 19 tetor, gjatë kthimit në Adhe, ushtarët Ylber Tokri, Aleksandër Shkulaku, Klevis Lamkaj dhe Reni Ajazi nuk janë kthyer në Shqipëri, por kanë dezertuar duke vendosur të emigrojnë në këtë vend.